Maqedonia me prodhimin vendor bruto prej 10.800 dollarëve dhe në vendin e 113, ndërsa Shqipëria në vendin e 131. Kjo tregon se këta shtete janë në mesin e shteteve më të varfëra të Europës, thuhet në raportin vjetor të Librit Botror të Fakteve të publikuar nga CIA. Raportuhet se edhe pse ekonomia e Shqipërisë ecën përpara, shteti është ndër më të varfërit për shkak të infrastrukturës jo të mirë për transport dhe energjetikës.